Vazhdon të luhet ndeshja e kampionatit të futbollit 5x5 Master në mes ekipit të Bashkisë dhe ekipit të gazetarëve Shkodran. Kryeson ekipi i Bashkisë me rezultatin 8-5. 4 gola janë shënuar nga Alban Hasani. Urim Alban. Faleminderit. Shumë më themi perfekt në fushën e lojës. Po aq as kena mujt me ba kur e kena trit pak të shpabojnë të shira të leq. Dhe është një kënaqësi e madhe sepse do t'i falenderoj shumë shoqatën e Federatës Shqiptare të Futbollit që bëri mujt këtë aktivitet. Është një aktivitet që bëhet gjithë botën në kohën e dimrit dhe jeni shumë të kënaqur që marrin pjesë edhe herë dy herë në javë dhe me shok, me miq. Me thënë drejtën është një kënaqësi shumë që është zhvilluar kampionati dhe shpresojmë që mos të ndalohet më sepse është për të mirë e sportit. Mu dërguhet modest pak me heret, po i fituar trofe edhe me Vllaznin edhe me Teutën e Durrësit, ndërkohë që për shkëlqenin dhe tashmë në këtë kampionat. Ne si lypëm me shokë miq, gazetar, sportist, me Rudin, me Meronin, lojtarë që kemi luajtur në futboll të ekipit të Vllaznis. Tani mosha s'të lën me bëhet më të mirë, po me më trupin në formë dhe sinqerisht është një kampionat më të vogël se kemi zhvilluar vitet e fundit, ku si se theksohet domethënë është gjë e mirë për bashkëpunimin e ndërvetit e për institucioneve dhe gjithë shoqërisë në Shkodër. Shpresoj që vitin tjetër të jenë shumë ekipe, edhe i vitit të jenë shumë ekipe, sepse është diçka jashtëzakonisht e bukur. Shënuat 4 gola, njëri më i bukur se tjetri, por njëri prej tyre ishte Eurogol ndoshta për sistemin e për të hapur rubrikën sportive. Unë ka përgjithë punë loja e futsallit dhe një lojë shumë e bukur sepse ka loja e dikur e Has Rams, që e morën mend nga profesori jashtë dhe profesori jem, dhe futbolli thotë nga rruga nga 3x3, 4x4, 5x5 dhe këto besoj që kjo është futbolli rrugës, si kemi luajtur edhe edhe mungon shumë ti brezit të tarikshëm sepse në fushët e vogla mundesh me dhënë më të mirë dhe mundesh me shut teknikën e taktikën shumë mirë. Pretendon ekipi i Bashkisë të fitojë trofeun? Me thënë drejtën pretendojmë sepse kemi dy lojtarë shumë mirë, si punojnë tek bashkia jonë dhe jam kanë dëmtuar dhe besoj se në gjysmë finale do të jemi ekip më pretendent. Kush janë këto dy lojtarë? Janë lojtarët ish futbollistat e futsallit që punojnë në Bashkinë Shkodër dhe shpresoj që javën tjetër të ketë një ekip shumë solid bashkia. Alban Hasani ishte futbollista më herët i Vllaznisë, i Teutës dhe për shumë vitesh edhe drejtor i Akademisë Vllaznia, por edhe specialist i futbollit të Bashkisë Shkodër. Por një herë ju luani shumë edhe tenis. Mes tenisit dhe futbollit është më amator. Tenisi. Shpeshon më tepër. Tenisi. Gjithmonë njeriu ka qenë mësu atë nuk e di më pak dhe shpresoj që në tenis ketë nëpërmjet bashkive të ketë edhe një kampionat tenisi sepse në bashkinë tonë edhe Shkodër edhe futboll edhe veteran si Zmiani shumë tjerë luajnë jashtëzakonisht në tenisi dhe shpresoj që çdo lloj sporti pa del tenis, futboll të jenë gjithë pranishëm në kohën e dimrit. Alban Hasani, faleminderit për golat mjeshtror. Faleminderit.